Plot 50 hektar si përfaqë është dezinsektuar në zonën e shkodrës dhe atët velipojës gjatë këti viti. Nuk ka qenë vetëm si përfaqë e zonave bregdetare, por edhe kanalet, pusetat dhe bodrumet për në këtyre zonave. Ata që janë përfshirë gjithashtu në këtë proces kontrolit të prapje së mushkonjave apo insekteve të tira të dëmshme. Ministri i shëndetësi si Lir gjatë një inspektimit punës në teren, të një prej ekipeve që po zbaton programin e dezinsektimit, Ministri së shëndetësis, ka përuar se ka një përmjërsim të ndjeshëm të situatës. Procesi i dezisektimit po këthe tashmë në një proces konsoliduar që Ministria Shëndetsis bënë për gjatë gjithë zonës ligatinore të ullësirës përëndimore, po dhe në dysa qytete kërësore dhe vëndit. Edhe në Velipoj, është viti dytë që zbatojmë të procedurë, praktikisht ka një përmisim të ndjeshëm Redukt, me reduktim të prezencës mushkonjëve në rare të saktuar atë ditës. Pesoj se kjo ndimon jo vetëm barvajtjen e sezonit turistik, duke paksuar bezdisjen nda i pushuze, vizitorve turiste, por sigurisht ullë shumë edhe rezikun që në mjetë të mushkojeve të mund përhapën së mundi që pasaj janë të dëmshme për shëndetin e një jonë është një procedur që në gjithë rrethin e shkodrës është një teritor rrëth 50 hektar që mbulohet nga kontrata dhe janë disa procedura që do të zbatohen deri në mes të muajt e torë, në varsi edhe të motit se si do tjetë fillimi i vjeshtës. Nga matjet e realizuara nga drejtoria rajonale e shëndetit të shkodrës rezulton se në zonat e dezinsektuara nuk ka prani të larvave të mushkoja. Kemi përfunduar trajtimin e dytë në Shkoder, në Shkoder dhe në Vilipoj, duhet thanë që në total janë dezinsektuar afro 50 hektarë si përfaqe, dhe gjithashtu janë dezinsektuar edhe 2.000 m2 si përfaqe në Bodrumesh, vetëm në qytetin e Shkodrës dhe afro 1.000 m2 vetëm në Vilipoj. Këto terene që ju shifni këtu janë terene shumë të preferume për zhvidhimin e larvave, dhe ne në, në mostrat që kemi marrë kemi gjetë përqëndërimi shumë të lartë të, të larvave, si në bodrume, po edhe në si përfacet e, e, kënetore dhe kanale, të cilat flasin për e, një shvidhëm shumë të lartë të larvave. Medikamentet dhe preparate që përpërdoren janë preparatet më efikase, më, më, më të mirë në sot në tregun nërkomtarë, dhe situata pas dy trajtimeve ka një rezultat të dukshëm, ne presim që pas trajtimeve të tjera të cilat do vjojnë, dhe në fund të tëtorit ne do jemi prezent me trajtime dhe gjithashtu kemi favorin që vitin e arshëm do fillojmë shumë me herët dhe kontrata parashikon që është dy vjeqare dhe parashikon edhe vitin tjetër një disifiktim në disa trajtime. Besojmë që pas trajtimeve të tjera që përfshin trajtimet e këti viti, por edhe trajtimet e viti të arshëm, situatët dhe jetë shumë herë me mirë dhe kemi besimin e plotë që dhe gjem një, një situatë të njashme me vendet e tjera të, që kanë aplikuar metodat tila. Deri më tani, janë bërë dy trajtime e dezinsektimit zonave bregdetare të shkodrës dhe të lejës, duke e përdurur teknikat e cold fogging, pompave me presun të lartë dhe atomizatorit të shpinës për granula, për si përfaqet të gjëra. Procesi dezinsektimit në zonën e shkodrus dhe velipojës do të vazhdoj dhe në fund të muaj të torë.